Për vetëm 5 minuta, qytetarë, militantë dhe përfaqësues të Partisë Demokratike kanë figur kuadrin e makinave të tyre në rrugët kryesore në kryeqytet. Kjo në shenjë proteste ndaj çmimit të karburantit. Rreth orës 11 në bulevardin Dëshmorët e Kombit, tek Zogu i Zi, sheshi Amir Rustemi, 21 vjetori, dhe në rrugë të tjera, makina pushuan se lëvizuri, por shkaktuan kështu një kundër protest të qytetarëve të tjerë që donin të qarkullonin. Rënja e burive të makinave ka vjuar plot 5 minuta në këto akse, ku Partia Demokratike kishte vendosur të protestonte. Kjo me sa duket për ata qytetarë shofer të cilët janë detyruar të jenë pjesë e protestës për shkak të blokimit të akseve. Pjesë në këtë penges janë bërë edhe ambulancat të cilat ishin në shërbim. Edhe fjala e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha është shoqëruar me tingujt e borive të makinave. Kryetari Basha tha se ky është vetëm fillimi i valës së protestave kundër qeverisë dhe premtimeve të saj të pambajtura. Mendoj se sot mja është një ditë historike, është dita e protestës qytetare, që nuk bëhet për pushtetin askujt, po bëhet për të drejtat e patjetërsueshme të qytetarëve, për një qeverisje të ndeshme, transparente dhe të përgjegjshme. Thirrja jon është menjëherë të reflektohet kërkesa qytetarëve për ulljen e taksës qarkullimit, menjëherë të rikthehet çmimi i energjisë aty ku ishte dhe të plotësohet premtimi elektoral për ulljen e çmimit të energjisë me 16% ashtu siç e premtuan fushat. Pjesë e protestës dhe e daljeve publike u bë edhe ish kryeministri Sali Berisha, i cili e quajti protestën si paralizim ndaj kryeministrit Edi Rama. Sot u paralizuan. Nuk ka shërim. Aq sa mund shërohet nga droga, aq mund shërohet nga kjo paralizë. Partia Demokratike ka shprehur disa herë qëndrimin e saj se do të vijojë protestat edhe gjatë muajve në vijim.